Përshëndeti nga kuzhina në Edit, sot kam vendosur përgatit një laknur tepër të shishëm, edhe sidomos për fillestarët i lehtë përgatitje. Krejt që kanë alevitën për brumin janë 500 gram e mil, një lukë të mesme me krep, 300 ml ujë të ngrohtë, pak vaj, në omën tjetër e kom bohozër, pra horqin, spanaqe e kom gli, ja kom qitë pak krep, një lukë të mesme, një shmand ose një krem fresh, cëlla jo që lanë pra në shtëpi, për ndryshë ojkë e trash, një shlagzane ose ojkë e hull, edhe pak vaj i kom përsi, edhe bismillah fillon e përgatitjen e brumit, tek ujë ngrohtë, qesim kripën, pak vaj, e përsina, ujë ndërës atë të rejtë kripa, edhe e qesim ujë pra tek mirë, blumin e përgatit një pra, ose me mikser, ose me duar se që të mos, ka lidhje, pësme nga që në mikserin edhe, e përgjena blumin. Edhe brumi është kate, në alim i sirin, të ashe qesim brumin të këtrasa kuzhines. E morëm pak mil, edhe qesim të këtrasa, pashtu brumi. E ndojna edhe kuleqt. Brumin e ndojna në 12 kuleq. Tash i rëkullisim pak kuleqt në mil edhe ja dojna formën si gjithmon rëmbulloke. Në bushin pra të kësojna pites ose laknor, o në pëqes laknor, ju nëse dëni në bushin ose mundën i mjabu me djath, ose me gjiz, ose me mish, me qka të shirani ju pra, si pas të shires. Ta shë morim kuleqt edhe me pak mil i të lojna me të lusë. Në këtë masi. Ta shti marim, 2 kuleq pra, i renditim, një me një lyna pak në raj. Pra ka 2 kuleq që isim një me një. Edhe lojna omesh me pushu. Ka 2 kuleq pra një me një, duke ly pak me vaj, i renditim. Tashti i marëm bismillah 2 kuleqt, 2 nga 2 pra edhe i të lojna për njëherë pra ka 2 kuleqt. Me të luse. Qesim mil. Të lujna petën e madhe pra. E kemi të lu petën e madhe, si që përshifni. Ta shë morëm të pësile dhe e kemi lu me vaj. Bismillah, e qesim petën kështu të parën që të mbet jashtë të pësisë. Si shpeshefne cepat pra besin një ashtë të pësis
edhe lyna me vaj pitën. Ta shi më morim prap 2 pita tjera, 6 kuleç për fundi, pra ka 2 që i të lujna, 6 kuleç për fundi, 6 kuleç për mi. Basi qesim 6 kuleç, mesja qesim e horqin, prap 6 kuleç për mi, kështë të përshkon. Morëm tash petën e dytë. Duke rrugë kështë ka pak. Pra këto petë tjera fusën brenda këtë petën, vetë peta e parë duhet të mbetë jashtë. Prapë morën pak vaj e lyna petën, prapë kuleqët 2-4 pra deri sa bon 6 për fune. Ta shë kemi qitë pra kuleqën e 3 që është pra 2, 1 me 1 i bjen 6 pita. Prap vaj. Edhe morën tash hoqen. Pra mbushen mundeni me qka tani, me tjath, me spanaq, me mish, me gjiz, aja është zgjedhja e juaj, si pas shiz. Tash me dorë, e shpërndojnë e harqin. Ja kemi qitë harqin, pra tek harqin kom arru me cek qip të reja, bishta qipi kom grik, pra tek spanoqe. Tashti i të lujnë edhe 3 kuleç tjerë që janë pra 2 një minja, edhe i qesim pra për mi, si për 3 kuleç të parë, 2 ka 2 që janë pra, lujnë me vajtë. Furën e qojnë në temperaturë 220 gradë, që të nëzehet, jetë nëzehur po, edhe shumë të shpejtë. Përgatitje e lehtë, sidomos për motrat fillestare, që janë të reja në kuzhinë. E lyna mirë me vaj pra për mi, në gjitha ondë. Basi kemi ly edhe pitën ose laknorin për mi me vaj. E fusim të pësin temperaturë pra 220 gradë furën e nëzaj hoqët pjekët. Edhe e shifmi laknurin, e kemi hikë prej furës, e kemi pjekë temperaturën 220 gradë për
30 minuta për ju që keni qef me hongër ma të ftoft, ma të but, vetëm e stëpikni me ujtë ftoft e mbuloni pra tepsin me një salvet poster dhe ju bëft mirë për ju që keni qef se nëzet, bismillah, veç e prejni dhe që ashtu të i dal ovulli, sot mundi me të rozu pakos ose ajran edhe na bëft mirë. Ju përshëndes për zemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetave mia. Faleminderit për përkrohjen që ma bëni, komentet e bukura e deri në recetën e radhës nga kuzhina. Ne ju them miru pofshim.